Por, Berati në qendër të vizitorëve, në qendër të turistëve që qofshin këta shqiptar apo thuaj, është një Berat që kalan e mban lart ashtu siç e ka bërë natyra. Dhe pas natyrës dora e njeriu. Rajon nga e cila kemi vuajtur në përpara ka qenë pozicioni geografikisht relativisht izoluar. Tashmë po përfundon rruga Berat-Urë Vajgurore Lushnje, që ka qenë një problem, por po bëhet përsëmbari me një gjërsi më të madhe nga ç'ishte dhe ndërtuar komplet nga tabani. Dy projektet e mëdha për gjithë Beratin, nuk them vetëm për Kalan, nuk them vetëm për qytetin e Beratit, për gjithë qarkun. Janë ajo që ne shpallëm para 4 vitesh, poshtë jugut, ka ardhur kryeministri Zoti Berisha disa herë dhe e ka thënë, dhe është realizuar gjysma më e vështirë dhe më e kushtueshme. Tuneli Krabës, rruga, Tiran tunel, tuneli Elbasan, Dumre, dhe ka ardhur në kufirin e qarkut Beratit në Kuçov. 4 vitet e ardhshme, do të qojnë këtë rrugë nga Kuçova, në Urë, në Velabisht, në Memalia. Projekti tjetër është Transadriatic Pipeline, që po qese konsorciumi botror, konsorci europian, vendos në favor, pritet javë të ardhshme, lobimi është bërë nga gjithë, është bërë nga kryeministri disa herë, atëherë rruga për gjatë tubacionit, do të thotë që prej këtej mund shkosh në Korç, nga kjo rrugë e re, nga Çorë Voda, ashtu si shkon në Tiranë, ashtu si shkon në Gjirokastër. Në më pak se një orë. Këto janë projekte të mëdha infrastrukturore. TAPI është një projekt i rëndësishëm jo për Shqipërinë e Vogël, për gjithë Evropën. Por kjo do thotë që nga këtu ku jemi, mund të arrish Tiranë, Gjirokastër, Korç në 50 minuta. Në 55 minuta, sipas rastit. Po kështu gjërat janë edhe më të mëdha, edhe më të plota, edhe më të qarta, po të vëmë balanc ato që duhet ishin dy alternativa. Për mua nuk janë dhe aq dy. Janë bërë shumë gjëra, janë bërë arritje të matshme dhe të dukshme këto 8 vjet. Ishim jashtë NATO, si jemi NATO. Ishim pa vizat, tani nuk na duhet më vizat. Status e kandidat po thuaj se do e mernim, kokëforësia dhe egoizmi i Zotit Rama nuk na lejoj që ta mernim në vjesht të vitit kaluar. Të njëjtën kësmet do e votoj apo jo, ne nuk e dim se me huqe është kjo punë dhe varet si zgjohet në mëngjes. Por referendumin e kemi në dorë. Ne na duhet të fitojmë zgjedhjet e 23 qershorit, që Shqipëria të eci përpara, që Shqipëria të bëhet një vend i zhvilluar, jo këtu e 10 e 20 vjet, po të bëhet sa më shpejt, se është çështja jo vetëm drejtimit, po edhe shpejtësia. Dhe këtë besoj e garanton Partia Demokratike, e garanton mazhëranca jonë, e garanton një qeveri e kryesuar nga Zoti Berisha, që ato punë të mira që janë bërë të ruan ashtu siç janë, edhe punët e tjera që mbeten për të bërë dhe që si bën dot ai tjetri, ti bëjmë gjithë bashku. Prandaj jemi këtu bashkë me kolegët kandidat për deputet, që të kërkojmë sërish mbështetjen tuaj, t'ju lutemi sërish për të punuar në fushat, që kalaja ashtu siç ka qenë këto 20 vjet në shumic në përkraje të Partisë Demokratike, edhe kësaj radhe ta tregoj veten e vet, që jo të marrin 3 deputet, që për herë të parë i morëm në 2009-ën, por të marrim 3 deputet i kemi të sigurt dhe të luftojmë fort dhe ta marrim edhe deputet në katërt. Kur vjen aty ta fik. Fik e vjen. E do shpëtimin çon. E do shpëtimin.